Kena dash me e tregu që historia juj Po nuk është tallë kush me dalë se s'bëhet fjalë. Pra, domethënë që kanë dalë dajet e gjitha ne e kthym si portokallia. Kuptove? Aq. Ka qenë një skeç. Unë e morra Uno skeç, ishte një skeç. Prap nuk as nuk ju thash kurrë. Por aty në fund kena fol fiks. Jo, unë thash, me i marrë seriozisht ato fjalë, s'janë as në tokë as në qiell. Ama unë i morra shumë funny, i morra shumë me... Po si do marrë seriozisht sportivitet. I morra me sportivitet, edhe kaq. S'është se qesha, po kem funny, kem me sportivitet i morra. A e ke dëgju fjalimin, nuk besoj se e ke dëgju shumë, Briki. Po dorën pse s'ma dhe për me hik, bashe dhe me sigurisht e të hik, ta bashe i fije lojen. Jo, ashtu, po. Ta bashe ma i fije. Ta bashe im lojen, po. Po jo, ta bashe, aty është, do ishte perfekt për ty. Ta kishe bo një moment se ne erdhëm me të marrë, ne erdhëm me të heq pra nga altari, merr me ne mos me bo këtë martesë, se ne ishim me halla, teze, daja. Doli, doli, Monika tha hik tash tha se kryt me punë. Monika tha hik, Monika në fakt në një moment jo, pati frikë, se tha ça do boj tani, do vi do tërheqë Brikenën, se gjithçka mund të parashikohet. Amo Kristi u bani 8 me 2. Pse? Kush? Kristi. Se qa tha? Se këto dyja tha s'do provojnë, qa tha? Nuk e bëri 8 me 2 Kristi. Jo, pra, na tha dhe me qenë martu mos me heq këtë moment. Po, dhe ne dyja s'kemi dashuri. Po, s'është gjë e bukur, se ne e bëm për shaka aty. Jo për t'juve, për juve kur gjë nuk tha, tha për këta dy, që për shembull Selinit ja kam prish dasmën, mu u mënun, do me thonë, mu që me bo fjalim, kështë na po thojnë, kështë na hajde doja, Me hikti, ne bëm fjalimin me hikti. Po ka marrë kredibilitet ajo, vlla, që kena ba. O Briken, a ishte funny për ty? Ne kemi dëshmi thënë publiku që ajo gjë që ju keni pa. Në se marrë seriozisht atë pjesë, nuk është mirë. Amo, unë e mora me sportivitet, po, se... Pra. Kaq, kështu ta merrte edhe Kristi, se na u bo serioz. Po Kristi, pra ne i kërcet... Ishte një moment i veçantë, realisht. U ka një moment i veçantë, realisht, u ka një moment emocionues. Po vazhdoj prapa, se... O vllai, ma të lutem ngrija volumin. Ne respektum mbrapa pastaj, edhe respektum dasmën tënde më shumë se sa... Po e din më kërë kjo. Gjëra tjera. Po të fjalimi ishte pozitiv për të mërë vlla. Ishte çdo gjë pro kësaj. Përveç funit që ishte pika e dashurisë, hipokrizisë, qurra të alergjisë, a kupton? Që është ajo fundi? Fundit ishte të thelbit që s'keni pikë dashurie të mrenë. Po. Jo, s'është e vërtet. A do shkosh në Bodrum pyta sot? Nështë edhe do shkoj. Ku, e kam sinqerisht. Ku është?